moment, për detajimin... Durata që kanë marrë këta s'ka marrë askushme. Në atë moment, për detajimin e projektit, po jo më është edhe logikshme, që do e bënd të ajisë atë projektin asa gjësë? Ta madhe se teatrës do bënd të do? Atë më ndërton të ku do? Ku? Ska li dhe fare me mëndin e i teatrë. Ne, do të ku do tjetër? Që do ndërton të teatrë? Kush do tjetër? Fusha më. Ta ndërton të fusha një teatrë diku tjetër? Po, po, po. Pa i dhe bunde se do në të fullat në brapa, jo? Apo se si lini jua. Po fusha i gu. Tani, në atë moment, detajimi... Fusha i gu se oqi Venecia. Detajimi... A Strasburg, u që oqi? Detajimi i ati projekti... është bërë nga një procedurë konkurimi. Pra në atë moment, bashkia ka një procedurë konkurimi. Ka thënë është arkitekti, Pajcor Kajmaku, apo Gary Ingles. Bashkuar, njësën... Bashkia ka thënë, bazuar ke projekti ideja projekti idea themeluse, të cilën ne e kemi për çdo ide. Dhe kur kemi bërë Sami Frashëm, thënë ne duam një shkollë kaq të madhe me këtë formë, me këtë gjë. Kanë ardhur kompani kanë bërë projektin. Kur bëjmë një objekt tjetër, themi duam një objekt. Volumet edhe format. Patjetër që sakton volumin dhe format, ndryshe sa bën dot arkitekti. Edhe kur ti, edhe kur juve bëni një shtëpi, edhe format i sakton ti, domethënë edhe kur juve padyshim që po. Jo, jo, nuk është, jo më ka këshill teknik që merret me atë punë. Edhe kur juve një sond, edhe kur ju bëni këtë formë kush e vendosi? Kjo formë pa pionin. Kjo formë pa kush e vendosi? U vendos. Pajcor Kajmaku, Bjarke Ingels, Erion Veliaj, Drama kush? Bjarke Ingels nga projekti. Ku e ka emrin në projekt? E ka ke ideja fillestare, ajo më pas kalon në fazën e dytë që është detajimi. Dhe ky është procedura standarde. Ju keni bërë konkursin, keni thënë arkitektëve, do na bëni një teatr me këtë formë. Jo, jo, ne kemi bërë konkursin, mi thënë, bëni projektin, jo një sekond, ne kemi marrë një grupim inxhinierësh, ai kishim thënë, bëni projektin e detajuar të këtij. Dhe kjo është procedurë standarde në çdo, pra çdo njeri që merret me punë publike, është një procedurë standarde, thënë, këtë koncepti. Po Gerdi ka thënë që ka punuar 40 vjet për këtë projekt. Se di unë sa kanë përdu, nuk është kjo. Nuk di ta themë sa kanë përdu. Vetëm të formën e papionit që rezulton e vjedhur në studio Ukrajinës e formës. Nuk di t'ju themë unë sa veta kanë punu ke Bjarke Ingles për këtë gjë. Nuk është asë detyra ime t'ju a themë, asë nuk t'ju a themë. Ju kanë dhënë projektin falas, për me që ju a kanë dhënë. Unë mund themë që sot ne kemi një projekt shumë të mirë, një teatri modern nga arkitekti të cilin qëllon, të cilin qëllon, që para pajtësor është NASA, e ka marrë... Kush janë ta Kajmaku, dhe zoto, të studios?